O Briken, fal. Po. O Briken, po. Vi të bëj muhabet bashkë. O Briken, të lutem. A të ulem këtu para, të flasim Po ti pak ke Briken. 4 muaj O, gjysmë Briken, për i të ulem. putë. Ke O, sa ke Briken, 60 të ditë lutem. për një të putë, lutem. ja mon ma jep atë Burri puthje. 53 vjeç. O, zotri, ti se kupton se si je Finte ke populli. krevati, aman flasim Ti nuk e bashkë. din akoma. Aman o Briken, thoj. Je alamet Do djali. kapim pak kafe. Je S'ka alamet nevojë djali. ti të tregu vlerat. I ke të gjitha vlerat. S'ka nevojë me mi tregu ti vlerë. I pa vlerë Se je ti- ka shik saj. se Ti ke ti ke tregu Je vlerat e tuaja. Djali më i pa vlerë. Ti ke tregu Kaq. vlerat e tuaja këtu mbrapa. Hajde, më trego mu ti. Shohin Je jashtë. djali më i marum. Tallen goca Oh. ujë 50 ditë Oh. për ta shtyt deri. Oh. Ai Në është fund fare më mendimi, thonë ai do është mendimi martohem. yt, ai Ose është në fund mendimi fare yt. thotë, Ai "Ha, është ti se si e mendimi yt që për nuk me." vlen, s'ke nevojë me Ja, shkruar. ashtu ke për dy gjëra Nuk të kesh. Nuk vlen mendimi. Ashtu ke për Hajde, dalë u tia. pafshim. Nuk vlen mendimi. Hynë me dyja këmbët, do dalësh me kokë. Po sa xhelos më ishin kanë në këtë marrëdhënie o zot. Më tregon ky mua, e shoh, ai shoh vlera, nuk i shoh vlera unë. Ore, Artani, Artani është Po dhe Artani dhe Stenari. Po Artani është aq ignorant, aq hipokrit, Se po kjo qa sa del pretendon? tregon historinë e vetë dashurisë, tregon Arushin që i bën nuses, tregon historinë. Ti je Po, atë me ti je këtu, kam u knu bravo. kënga qysh është. Si, jo si don ti, se ti je edhe kantautor. Ti si thjesht këngëtar. Unë jam këngëtar, unë dhe vetë ta kam kërku një këngë ty, sepse e di se ç'a bën. Po s'ka nevojë me tash Marko me thonë do shkoj lart dhe poshtë. Back vokali, gjithë këtu ti do shkruan.